thon jenit pa përdorshëm. Thuajnë se nuk është mirë që mendu thaci ka bën marveshjet fsheta për qeverin. Unë u them dje në mes ditës se marveshjen e kam tapur publike. Kur bëjnë pytje kisët vështira, unë nuk do të përgjigjem si duhet. Shumë u intereson atyne, a do t'jem unë qeveri dhe PDSH-ja? Po! Edhe pse fitoi plot 19 mandate në zgjedhjet e 2014-s, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk arriti që të siguroi një nga postet kyçe në përbërjen qeveritare, kurse arsyetimi ishte se PDSH po tenton të aprish pazarin pas zgjedhor. BDI edhe kësaj radhe si fitues në taborin politik shqiptar është vendimtare në formimin e qeverisë së re. Në intervistën para zgjedhjeve, Ahmeti theksoi se nuk mund të anashkalohet fituesi. Në radh parë unë do respektoj parimin. Parim shumë i drejt, më thot që, do... që pala që fiton të komunitetin Macedonas, do të jetë pal që duhet të bisedohet dhe qelësi i bisedimeve është platforma, është doktrina e Bashkimit Demokratik për Integrim. Si pik kyçe në platformën e BDI-s është edhe zyrtarizimi i gjuhës shqipe, për të cilën VMRO DPMNE zhvilloi fushat kundër kësaj çështje, duke qenë kundër zyrtarizimit të plotë të gjuhës shqipe në nivel të gjithë territorit të vendit. VMRO DPMNE është kundër inkorporimit të dy gjuhësisë në të gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë. Një pikë nxehtë për koalicionin midis këtyre partive është edhe vazhdimi i mandatit të prokurorisë speciale, derisa nga BDI janë shprehur pro vazhdimit të mandatit të prokurorisë speciale, nga VMRO DPMNE janë kategorikisht kundër. Prej Bashkimit Demokratik për Integrim thonë se do të presin zyrtarizimin e rezultateve dhe më pas do të dalin me qendrim për koalicionet e mundshme. Partit tjera ishin të qarta në qendrimet e tyre rreth bashkëpunimit me Gruevskin. Rilindje me Besë theksoj se nuk do të bashkëpunoj me persona të akuzuar nga Prokuria Speciale, kurse PDSH është e gatshme të ndihmoj se cilës parti, përveç Ahmetit dhe Gruevskit. Ndryshe, kushtetuta e vendit parashikon që më së voni 20 dit pas mbaqjes së zgjedhjeve ku vendit të blidhet në seancë konstitutive, ku duhet të verifikohen mandatet e deputetve. Presidenti është i obliguar që në afat 10 ditor të jap mandat për formimin e qeverisë fituese të zgjedhjeve, i cili duhet që për 20 dit të paraqes propozimin e përbërjes qeveritare.